Adoleshentja që çuditi Gjermaninë planifikon martesën me xhaxhajin e saj. Kur në mars të vitit 2015 u zhduk 14 vjeçaria Josephine në shtetin gjerman, shumica dyshuan se në këtë rast ishte përfshir edhe xhaxhaji i saj 46 vjeçari Gerrit H. Në të vërtetë, Josephine dhe Gerrit gati për 5 javë udhëtuan nëpër Europë, derisa u zbulua në një supermarket në qytetin bregdetar në jug të Francës. Josephine u kthye te prindrit e saj dhe dukej se gjithçka përfundoi. Megjithatë, kjo nuk ndodhi. Në të kundërt, këtë ditë publiku gjerman u trondit pasi 3 vjet pas aratisjes spektakolare, Josephine dhe Gerrit jetojnë së bashku si një çift i dashuruar. Ndërkohë Gerrit është ndarë nga gruaja e tij, kështu që nuk ka pengesa ligjore për t'u martuar me Josephine. Prindrit e adoleshentes u përpoqën ta ndanin nga xhaxhaji. Ata dyshuan se vajza e tyre ishte e sëmurë mendërisht dhe deshën ta vendosin në një klinik private. Megjithatë, gjykata vendosi në favor të Josephine. Kam dashur një kontakt të ngushtë me xhaxhajin tim. Ai thotë se kam zhvilluar ndjenja ndaj tij. Ai nuk më kanë manipuluar, thot ajo. Ne jemi bërë për njëri tjetrin, çift i lumtur, miqt më të mirë, shpirtra binjak. Ne e kuptojmë njëri tjetrin, thot Josephine dhe Gerrit, ndërsa publiku është neveritur nga lidhja e tyre që ka tronditur Gjermaninë. Ne kemi në plan një martesë dhe një udhëtim në Karaibe për vitin e ardhshëm, ka thënë Josephine.